Femra dhe meshkuj, se cili prej tyre dëshiron të jetë në qëndër të vëmendjes duke përdorur veshjen. Zgjedhja e ngjyrave dhe e materialeve është në varësi të asaj çka propozohet sot. Dizajnuesit e mëdhenj të modës merren me përcaktimin e modeleve, e mbi të gjitha, edhe të përcaktimit të ngjyrave që do të jetë trendi i vitit që vjen. Sa u përket tendencave të ngjyrave, do të vazhdojnë tendencat e ndritshme me ngjyra të gjalla. Trendi momentit i këtij viti janë ngjyrat e shumta, larmia e ngjyrave që sjell dhe pranvera. Megjithëse ne këto e kemi vënë edhe në dimër, kemi punuar shumë me ngjyra, ngjyrat janë shumë në mod. Fakti që ka ikur kombinimi i njësh, ngjyrat tash i ka hyrë ajo thyrja, kontraste në veshje, si në kutë, si në gjinse, si në gjithë loj veshje. Mendoni se në materialit e shumë, gjinse është një ndër ato materiali që nuk del asë njëherë nga moda dhe kombinohet shumë? Po, sigurisht gjinse, nuk, si thënë shprejes vjetër, gjinse nuk vdes kur. Ka vite që është në mod dhe vazhdon të jetë po me atë ritëm që ka qënë dikur. Si në moshat e reja, po ashtu dhe moshat e thyra, gjinse nuk i qëtë asë njëherë. Përveç rehatisë në trup, është sport, është ajo ideja e sportit. Si për meshkujt, ashtu edhe për femrat, kemi ngjyrat me të njëjtin koncept bazë, por me pak dallime. Bazën ngjyrave rekomandohen ngjyrat neutrale dhe ato të vrazhda. Doni se sezoni pranverë-verë që po vjen, ndoshta propozon akoma dhe ngjyra më të forta, po ne jemi në ngjyrat forta dhe nuk është se do t'i tej kalojmë ato. Ne jemi në ngjyrat e forta, them se do vazhdoj edhe në ngjyrat e pranverës, do zbutem pak se sidoqoftë. Pranvera është më e lehtë në kolore. Ka është portokallia, është blu saksi, ngjyrat që janë më në mod të tani për momentin, është pinku që ka qenë dhe është gurkali po prapë që vazhdon edhe pse ka qenë vazhdon të jetë po prapë në mod. Këmisha është një element që nuk del asnjëherë nga moda. Ajo mbetet e dyzuar midis klasikes dhe sportives. E përket t-shirtëve, bluzave, këmishave të ndryshme, unë pash që dhe në këmisha qëndrojnë dhe ngjyrat dhe qëndrojnë shumë mirë, duke mos u larguar dhe nga ngjyra e bardhë dhe cila është tradicionale këmishës. Këmisha e bardhë është tradicionale, është edhe sepse bardha ecën me të gjitha, vishet me çdo gjë. Këmishat s'është ajo vetëm ideja e këmishës që është klasike. Këmisha vazhdon të jetë në mod sepse vishet edhe me xhinse, vishet është ideja e xhinseve me body që i bën pak sport, preja me bele atyre i bën pak sport. Dhe ndërthurja klasikës me sportive është shumë e bukur. Të veshësh një këmishë me një pal xhinse, do ngjante shumë herë më bukur se sa një fund serioz ose një fustan serioz. Cilat mund të themi se janë moshat e cila është gjithmonë në hapin e modës? Moshat në hapin e modës dihet ka qenë dhe është rinia, si themi, adoleshenca, rinia kryesisht, po prapë. Megjithëse edhe moshat më pak të thyera, jo, nuk është se nuk janë klientele dyqanit, ecin të gjitha. E sigurisht nuk kjo do të thotë që dhe shqiptarët ju pëlqen të vishen bukur, edhe s'ka rëndësi mosha, ju pëlqen vetë janë dhjen mirë të blinë veshje të bukura, të vishen bukur. Edhe sigurisht në kombinim me gjithë shkaj që ne thamë është edhe këpuca, të për rëndësishme në personalitetin dhe të njëri. Këpuca është shumë rëndësishme, duket i veshur mirë, këpuca të këpuca. Sepse është ajo që përdoret më shumë, që është në kontaktin e parë me rrugën. Këpuca është shumë e rëndësishme, po të kesh një këpucë të bukur që të bie në sy, s'ka rëndësi veshja lart, mund të vishesh shumë thjesht lart, mjafton që të bie këpuca në sy, diçka një detaj. Ta kombinosh me një çantë me ngjyrën e asaj. Të gjithë mund të gabojmë në zgjedhjet e veshjeve. E rëndësishme është të bëjmë kombinimet e duhura. Gabimi më i madh do të ishte kombinimi i veshjes me të njëjtën ngjyrë. Tendencat e fundit të modës kërkojnë kombinime ngjyrash të harmonizuara me njëra tjetrën. Cilat janë ato gabime më të shpeshta që ne bëjmë në zgjedhjen të materialeve, t-shirt, këmishë ose edhe jeans, kombinime ndoshta? Nuk mund t'i them në materialin që bëjmë gabime në materiale, shqiptarët bëjnë gabime ndoshta akoma në kombinimin e ngjyrave që janë akoma me atë kombinimi njësh që ta bëjnë gjithçka një ngjyrë, se ka ikur më ajo, nuk është më ajo. Nuk më është më ajo mod që të vishesh një ngjyrë njësoj. Për shembull, jeshile në fustan, jeshile në këpucë. Duhet të gjesh një detaj të vogël që ta thyesh që të duken bukur të dyja palët. Të duket bukur dhe fustani për shembull, të duket bukur dhe këpuca. Jo të duken të dyja njësoj.